këtu jemi në pranë Dukatit, pranë Karaburun, pranë fshatit Dukat, edhe pranë vatrës më serioze siç e keni përcjell gjatë gjithë këtyre ditëve. Nuk jemi në një moment triumfi përfundimtar, themi, por të paktën në këtë spot, në këtë zonë që na ka shqetësuar dhe na ka munduar më shumë se çdo spot tjetër në gjithë Shqipërinë, sot mund të themi që ka zero vatra zjarri. Gjithë gadishull i Karaburunit sot është i qetë, pa vatra zjarri. Unë dua ta shfrytëzoj këtë moment frymëmarrje, them moment frymëmarrje sepse kemi ende shumë ditë të nxehta përpara. Jemi ende në sezonin e verës, një sezon i pazakont, kështu që çdo gjë mund ndodh, jemi të përgatitur dhe të gatshëm për të përballuar kudo këtu dhe në gjithë Shqipërinë situata të reja që mund të shfaqen, urojmë jo. Por ama në këtë moment frymëmarrje, mirë është që të bëjmë disa, le të themi, mirënjohje dhe falënderime. Dhe pas kësaj pune shumë të madhe prej pothuajse 2 javësh, prej mira do të thoja, po ti marrësh gjitha së bashku forca që kanë punuar në vatra që shuhesh në ndizesh njëra pas tjetrës për shkaqe të ndryshme, mos tellohemi më shumë këtu. Pra mira forca nga forcat armatosura, nga zonat e mbrojtura, nga emergjencat civile, punonjësit e agjensisë kombëtare të mbrojtjes civile, shumë orë fluturimi të mjeteve ajrore, shumë sasi e madhe uji e derdhur, e hedhur mbi vatrat, duke sikur ishte një kalvar pa fund, por ja që arritëm sot mbas shumë përpjekjesh edhe fal shumë sakrificash në këtë moment ku mund ta themi që kemi shpëtuar një nga pasuritë më të mëdha natyrore, jo vetëm të qarkut të Vlorës, jo vetëm të jugut të Shqipërisë, por gjithë vendit. Parku i Llogaras është shpëtuar i paprekur në le të themi në kurorën e vet të pishave dhe bredhave dhe të bimësisë së lartë, e kemi mbajtur me shumë mundim zjarin tek përgjithsisht një faqa e malit që ka kryesisht shkure. Pra, naturisht ka patur dëme, si faqa është e konsiderueshme, por nuk bëhet fjalë për dëme të mëdha, sepse nuk është prekur bimësia e lartë. Unë dua ta veçoj dhe ta falenderoj për disa arsye prefektin e qarkut të Vlorës, Flamur Mamaj, i cili ka bërë detyrën shtetërore, si të gjithë ne këtu, por ama ka te kaluar, i ka te kaluar detyrën shtetërore, duke përveshur vetë mëngët edhe duke qenë dhe vetë aty për krah ushtarëve tanë, për krah forcave tona, në malë, ditë të tëra pa gjumë, netë të tëra pa gjumë. Kështu që falemderit Flamur, e dua e përsëris të falenderim jo për të bërë qefin, po për ta çuar shembullin tënd të shumë zyrtar të tjerë të shtetit, të cilët duhet bëjnë jo vetëm detyrën shtetërore mirë, po pse jo, të japin pasion, të japin dashuri punës. Kam falënderim të veçantë edhe për drejtorin e agjencisë kombëtare të zonave të mbrojtura. Do thoni mos falënderoni njëri tjetrin, nuk më intereson fare se çfarë thon. Unë njerëzit që i kam parë 24 orë në punë, do t'i falenderoj pavarësisht se si mund ta quajnë. Aki Çako ka qenë në kryet punëve nga veriu në jug. Dua të falenderoj forcat armatosura, general komandanti forcës toksore, general Kingji, ka qenë non-stop këtu, komandanti tjetër, kolonel Arbenzani, gjithashtu, disa komandant që nuk ndodhen këtu për shkak se për ditë të tëra janë munduar, janë përpjekur, janë lodhur dhe tani kanë marrë gjithë të drejtën që të çlodhen apo të rikuperojnë forcat, si komandant Gzimi, komandant i batalionit të Poshnjës, që ka qenë komandant i gjithë operacionit, apo komandant të tjerë në territor, komandant i Drizi, komandant Pëllumbi, Pëllumb Hidri, edhe të tjerë. Duat falenderoj atë ushtarin e thjesht që rall i del imazhi në ekranet tona, ose e marim si të mirëqen, por në fakt në thelb, gjithë organizimi dhe gjithë puna varet nga lodhja dhe mundimi i ti. Pra, kemi patur shumë forca, shumë ushtare, falenderoj gjithë se cilin, jo vetëm djem, por edhe vajza, të përfshirë në këtë operacion. Duat falenderoj edhe njerës të dedikuar të zonave të mbrojtura, këtu kam në gjipin, i cili, pa të cilin, sa do forca të kishim, do ishte pa mundur që ne të gjenim shtegun
për të shkuar dhe për të arritur në destinacion mbas afro 3-4 orësh që na duhej, ju duhej forcave për të arritur aty. Në xhipi ka kaluar disa net në vigjilencë në mal, edhe ka qenë një pikë kyçes bashku me bashkëpunëtorët e tij, Ganiun e të tjerë, por realisht jam I prekur nga shembulli I këtyre njerëzve dhe shpresoj që të mos e marrin për patetizëm ata që na ndjekin, por ta marrin si një lloj mesazhi. Ka shqiptar që e duan vendin me fjalë, ka dhe shqiptar që e duan vendin me fjalë edhe me vepra, ka dhe shqiptar që e duan vendin me vepra dhe kur vjen puna te fjalët, nuk ja u vekush mikrofonin, nuk e kam për ju, për kundrazi, për gazetarët, kam dhe mediat në përgjithësi, kam falënderim të veçantë, sepse dhe ju keni qenë në territor me ne, në diell, në pranë zjarrit, ditë natë, në orët e vona të natës, di që disa prej jush e kanë gdhirë për shembull një natë kur luftonim së bashku me banorët e fshatit Dukat për të mbajtur larg fshatit Dukat zjarrin, pra për të shpëtuar zonën e banuar, kështu që unë ju falenderoj dhe ju them që të mos e lëmë kaq sepse kemi ende vatra zjarri, kemi 9 vatra zjarri ende aktive, më kritikja le të themi jo shumë kritike sepse është larg rrezikut të prekje zonave të banuara apo të tunelit Kalimashit, por gjithsesi ngelet aktive vatra në Kukës, 2 vatra në Kukës dhe në qarqe të tjera, por ato janë nën kontroll. Kemi deri tani 175 vatra zjarri të shuara. Kemi rreth 3000 trupa deri tani në rang vendi të angazhuara, kemi mbi 1500 forca zjarr fikse të angazhuara deri tani në të gjithë vendin, kemi mbi 1000 forca të zonave të mbrojtura që na janë bashkuar, natyrisht këtu nuk përfshihen edhe forcat e pushtetit vendor. Dhe meqense jemi te pushteti vendor, un dua të them tani që këtë zonë, siç e shikoni të pastër, ne ja kthejmë mbrapsht në administrim dhe në përgjegjësi, siç e ka dhe me ligj pushteti vendor. Në rastin konkret, bashkia e Vlorës. E ftoj bashkinë e Vlorës të marrë, të ngrihet lartësinë e detyrës dhe të përgjegjësisë ligjore, të marrë administrimin, vëzhgimin, kontrollin, vigjilencën, letërin këtu ditë natë, sepse Ministria e Mbrojtjes, Forca Armatosura, ka detyra të tjera. Ne jemi në mbështetje. Ndonjëherë, duke qenë se na shikojnë çdo ditë në televizor, edhe çdo sekond në frontin e parë të punës, meqense edhe forcat tona janë më të mëdha dhe mjetet janë më të shumta, krijohet perceptimi që kjo është një detyrë parsore e jona. Në fakt, dua të sqaroj edhe opinionin publik, ne jemi në mbështetje pasi pushteti vendor ka shtëruar gjitha burimet e veta. Çka do të thotë? Ligji ngarkon me përgjegjësi administrimi edhe menaxhimi të emergjencave civile bashkitë e vendit tonë, të cilët gjithashtu detyrohen me ligj të kenë 4% të buxhetit të tyre apo jo drejtor të alokuar për emergjencat civile. Pasi të përdorin metodat e tyre zjarfikse, të përdorin edhe këtë buxhet, atëherë thrasin në ndim. Kur del flaka në majën e malit apo në mes të parkut, natyrisht ne nuk fshihemi mbrapa këtyre burokracive, por do të ishte mirë që secili në kohën e duhur të bëjë detyrën e vet. Në mënyrë që flaka mos shkojë deri në majë dhe pastaj I biem shkurt, marrim telefon helikopterin dhe pastaj kur kemi një numër të limituar helikopterësh, natyrisht, se s'mund ta kemi të palimituar, themi ku janë helikopterët e Ministrisë së Mbrojtjes. Ne e përsëris nuk kemi një numër të pafundëm helikopterësh, kemi numër të limituar, kemi dhe ne problemet tona, na shërben edhe ne kjo situatë për të reflektuar dhe për të qenë më mirë, më të përgatitur vitin tjetër, nuk jemi perfekt, mirëmbajtja, gatishmëria mund të jetë edhe më e lartë, por duhet ta dini që ne duhet të jemi edhe jemi edhe me ligj hallka e fundit e ndërhyrjes. Do t'i lutesha gjithë hallkave të tjera para se të vinë tek ne të bëjnë detyrën e tyre. E kështu që nga ky moment ne tani po përqendrojmë forcat diku tjetër, po largohemi me forcat tona nga këtu. Të shpresojmë që nuk do jetë e nevojshme të kthehemi më. Nga ky moment bashkia e Vlorës të ngrihet në lartësinë e detyrës. Të vi këtu, të ruaj ditë natë me të gjitha mjetet e veta, forcat e veta, edhe nëse ndodh një vatër, ta fikin vet, të përdorin gjithë burimet, në rast se I shtrojnë ato, ne jemi gati. Shumë faleminderit për gjithë mbështetjen tuaj. Një plan çfarë do të bëhet me zonat tash që u dogjën të shpillzuara janë tashmë? Nuk dua të them që nuk është detyra jon, sepse më duket sikur futemi secilin llogorën e vet.
ne jemi përsëri të gatshëm edhe në një aksion i cili duhet ta pasoj këtë sezon kaq të vështirë. Pra aksionin e ripullzimit në gjithë Shqipërinë. Kemi qindra hektar të shkretuar në të gjithë vendin, të cilën nuk duhet lihen kështu derisa natyra të rigjenerojë vegetacionin vet, por duhet një pyllëzim. Edhe këtu, bashkitë të parat, zonat e mbrojtura, padyshim, dhe ne jemi në mbështetje në rast sa do na duhet, jemi të gatshëm që siç fikim zjarret, të mbjellim edhe pemët në të gjithë vendin. Kemi një forcë shumë të madhe, forca armatosur janë disa mira ushtar, ushtarak, kështu që janë të gjithë në dispozicion në mbrojtje të territorit, por edhe në ti paraprim, le të themi, situatave të tilla, duke pyllëzuar më shumë, duke i ruajtur territoret tona nga erozioni, i cili pastaj nuk na godet vetëm në behar, por na godet edhe në dimër kur fillon përmbytja dhe përsëri ne jemi në frontin e parë të punës. Faleminderit. Shumë faleminderit.